Mirë, po e nis me ju, Leonard. Arrestimi i Zotit Meta është folur shumë në fakt është folur për mënyrën se si u arrestua, se sa për arsyet që quan në arrestimin e ti. Po e nis edhe unë tek ajo mënyrë e arrestimit mund të ishte shmangur, duhet avokatët apo mbrojtësit ligjor të Zotit Meta të bëjnë edhe një kallëzim, të kërkojnë edhe sqarime për mënyrën e arrestimit të ti. Jo e fundit është pak po e sigur, dhe më thënë është gjëja më minimale që do duhet të bënin, dhe kam përshtypjen që do të apërdorin edhe në gjukat në apelit në momenti kur do kërkojnë letemi zëvëndësimin e masës së sigurisë për Zotin Meta. Pavarësisht se unë besoj në atë shqitën time dhe më që do ketë në ndryshim të madh në raport me masën e sigurisë të Zotit Meta. Unë të kërkoj dhe më që kjo i kaloj çdo lloj pritshmërie në raport me atë që neve kërkojmë nga drejtësia. Do më thënë, në pak fjalë, në aqë vite sa unë kam si avokat dhe shkoj në gjykatat e këtij vendi, po them domethënë që është rast unikal ku ligji ose procedura është shkelur në kuptimin e 1000 fjalës me shumë kam, jo me dy akamët. E para një herë, Zoti Meta do duhet ka një lloj personaliteti për cilën domethënë gjithkush çdo institucion do duhet ose çdo gjykatës do duhet ta marr parasysh sepse këtë ja jep detyrim ligji. Ne dhe për ta shpjeguar sa do pak pjesën këtu. Kur shkohet në gjykatë, për shembull, jo kot rastisht gjyqtari të thotë pandehurit apo të akuzuarit, cili do qoftë ai, çfarë arsimi ka? Pra, nuk është një pyetje e rëndomt kot. Domethënë, por sepse gjyqtari kërkon do duhet domethënë të vihet në dieni se me çfarë statusi moral qytetar ka personin fjalë. Është një person me doktoratur apo është një person analfabet. Dhe kjo është shumë e rëndësishme në raport edhe me gjykimin që ti bën ndaj personit tjan. E dyta, a kemi pasur ne ndonjëherë domethënë që Zoti Meta i është shmangur drejtësisë? Ashtu edhe një herë. Në të gjitha herët kur ai është kërkuar nga Zot nga spaku, ka qenë në spak. A është vepra penale për të cilën akuzohet Zoti Meta e tillë, domethënë që ai mundet domethënë të imponohet drejtësisë apo se dëshmitarëve duke ndikuar tek ndryshimi i kësaj dosje? Jo. Flasim për një vepër penale e cila ka ndodhur 10 ditë përpara, 15 ditë përpara. A është i rrezikshëm Zoti Meta? Jo. Pra, 1001 të vëna të cilat të bëjnë të besosh domethënë që ajo që ka për policia e shtetit edhe të paku, sepse këto arrojmë ta themi këto para 4-5 ditë më marr vetëm me policinë e shtetit, por ne arrojmë një gjë shumë të rëndësishme. A e dini në Israel që aty në atë arrestimin e Zotit Meta do duhet të ishte me patjetër edhe një oficer i policisë shqiptare? Është e detyrueshme me ligj. Po, por spaku u kujdes që të reagonte dhe të thoshte që askush nuk ka qenë aty, as pak, as BKH. Pra, ndoshta spaku duhet kërkoj përgjegjësi tek policia nëse është kjo. Duhet, atëherë edhe një po mundojmë ta shpjegoj, sepse ata kanë bërë një autogol këtu. Në momentin kur shkon, kur spaku nxjerr një urdhër arresti, në spaku, ai kërkon një urdhër arresti dhe nxjerr gjykatën me vendim. Ashtu. Duhet që një oficer i policisë gjyqësore ose i BKH-s në rastin konkret, duhet të jetë me patjetër në momentin e arrestimit. Madje në botë, në praktika gjyqësore europiane apo anglofaksione, nuk është policia ai që i komunikon vendimin. Është oficeri i policisë gjyqësore ose oficeri i BKH-s në rastin konkret. Kjo gjë u anaskalua totalisht. Mirë Meta, për të cilin unë si avokat dhe si qytetar nuk kam pikën le të themi e një ndonjë njerëz i lëku në raport me politik bërjen e tij, do të thonë unë më shumë bëja prokurorin se sa e ka avokatin e Zotit Meta. Por neve po merremi me atë që ka ndodhi. E vërtet, po merremi me aspektin me procedurën, me aspektin ligjor. Jo, pra, të qenë që unë e urrej apo juve, se po gjej fjalën më të rëndë, më të keqe. Nuk ka rëndësi se çfarë mendoj për individin, po flasim në anën ligjore. Po, nuk më bën mua që unë të shkoj atje dhe domethënë edhe të jem në kapërcim total të ligjit. E kuptoj. Kush ishte Ilir Meta? Dhe kush është Ilir Meta? Një bandit, se vetëm një bandit
mund të arrestohet në allëm mënyre. Ku është ndryshimi midis asaj që ndodhi me rëmbimin e Investa Fukus apo të janë prengët me këtë të instrumentës? Asnjë ndryshim nuk ka. Ja, kjo është një problem i madh, diku i kushtet. Zoti Karan, fal. Problemi i madh ishte që shikoni ata se ata policët ata kanë pasur edhe kamera trupi. Po shumë bukur, çesin nxjerr kamerat e trupit. Po e kanë detyrim ligjor që të nxjerrin kamerat e trupit. E kanë detyrim ligjor, po ju bëj një pyetje. E kanë detyrim ligjor nxjerrin kamerat e trupit për Ilir Metën ata, se ata mund t'i kenë si çështje e tim, edhe mund t'i nxjerrin gjykat. Dhe ne s'kemi pse t'i dim. Lexoni Lexoni neni 28 kodit procedurës penale mënyrën se si arrestohet një person.